Dhe unë një tani shkurtimisht me disa nga informacionet kryesore, Fondi Monetar Ndërkombëtar i kërkon qeverisë shqiptare të marrë masa për të mbrojtur shtresat në nevojë nga rritja e çmimit të energjisë elektrike. Në konferencën e përbashkët, shefi i emisionit të FMN për Shqipërinë, tha se kriza energjetike ka krijuar pasiguri për ekonominë. Gjithashtu hot poshtë kërkesa e opozitës për ulje të TVSH-s për produktet e shportës. Furnizuesi i tregut të lirë të energjisë nuk arritur siguroi edhe në fazën e tretë ankandit sasinë e nevojshme që i duhet vendit. Pavarësisht çmimeve të larta, është siguruar vetëm 29.000 megawatt në orë nga 44.400 që kërkohet. Ndërkohë Kesh ka publikuar dhënat për situatën në kaskadën e Drinit që nuk bëheshin publike që prej muaj qershor. Sali Berisha u tha ditën e djeshme demokratëve në Kukës se shkarkimi i flamur nokës është shenjë frikës që ka kapur Lulzim Bashën. Lideri historik rikonfirmoi qëndrimin e tij për të kthyer në krye të PD dhe u bëri thirrje demokratëve të firmosin formularin për mbledhjen e kuvendit kombëtar. Për herë të parë në krah Berishës doli dhe i zgjedhuri demokratëve në Tropoj Jusuf Çelaj. Të premtën foltorja e Berishës vijon në Korçë. Partia Socialiste mohon që të ketë pazar me demokratët për të zgjatur mandatin e organeve të vetingut. Kreu i grupit socialist, Taulant Balla, tha se Partia Demokratike duhet votojë ndryshimin e kushtetutës si një nevojë për vijimin e reformës në drejtësi. Ndërsa PD thotë se ende nuk ka ndonjë ofertë as nga PS dhe as nga ndërkombëtarët. Një 22 vjeçar mbeti plagosur mbrëmë në Tiranë pasi u është qelluar me armë zjarri. Sipas policisë, i riu është qelluar brenda mjetit të tij të parkuar në zonën e komunës Parisit. Redi Balla është dërguar në spitalin e traumës për ndihmë mjekësore pasi ka marrë plumb në këmbë. Ndërkohë policia vijon hetimet për identifikimin e autorit plagosjes dhe motiveve të ngjarjes. Një 34 vjeçar nga Miloti që shiste mina me telekomandu vu në pranga në Durrës. Ai ra në kurthin e një agjenti të infiltruar që u paraqit si blerës. Dy mina do të shiteshin për 6.000 euro. Paulin Deda është person me precedent penal në fushën e narkotikëve. Policia ka visërish drogë në kontenierët e kompanisë Alba Exotic Fruit. Ditën e djeshme u sekvestruan 10 kg 185 gram kokainë gjatë kontrollëve të imtësishme në kapakët e motorëve frigoriferik të kontenierëve. Burimet thanë për ABC se u shoqërua në polici administratori i ri i kompanisë Ermal Arapi. Kjo është era e 5 që prej datës 13 korrik që në kontenierët me banane të Alba Exotic Fruit të nisur nga Ekuadori kapet kokainë. Ministria e Arsimit e Viz Kushi rrëzoi projekt vendimin e Akademisë së Shkencave për rimarjen e 4 instituteve. Gjatë një takimi me rektorin e Akademisë së Studimeve Albanologjike, Luan Përzhita, dhe drejtuesit e instituteve, Kushi u garantoi mbështetje dhe autonominë e institucionit. Dhe ishin shkurtimisht disa nga informacionet kryesore, do të ketë vetëm pak publicitet. Për më tepër informacion, ju mjafton të klikoni në faqen e abcnews.al. Ne do të rikthehemi vetëm pas pak.